Shiko, Allahu xhallahu nuk tha dhe çdo kujt i takon ajo që e ka arritur. Jo ajo që e ka arritur, ajo që ka punuar. Rezultati nuk është në dorën tonë. Është në dorën e Allahut azza xhall. Ti je përgjegjës për rrugën, a ku ndjek rrugën e duhur. Për shembull të ndërrua. Halali dhe pasuria, harami dhe pasuria. Për cilën pjesë kemi me llogari? Për pjesën e halalit dhe haramit, apo për pjesën e rezultatit pasuria apo varfëni? Cila është pjesa e përgjegjësisë jote? Ku dush me pas të lashën ti? Ku është brenga jote? Brenga jote nuk është të statusi final, statusi jote ekonomik apo social, ai i pasur apo i varfën. S'është kjo ndorë tonë. Ndorë tonë është a e ke ndjek rrugën e duhur, apo për ta përmirësuar standardin dhe për të garantuar për vetë tyrat mjaftueshme që i plotson obligime që i kanë ndaj vetë dhe familjes. Që to është mejdanit, që to krejt njerëz mund me ngajt, që to krejt mund me ngajt. Po jo krejt mund marrit atje të rezultati i pasurisë, apo. Për shembull të ndrozur, a mundën krejt njerëz mu përpjek me halal me fitu? Po krejt mundën fitu. A mundën krejt njerëz me pas 200.000 euro në konto? Jo s'mundën. Për cilën Allahu në llogarit. Para mendojmë në llogarit me këtë dytën. Që fatkeqësisht njerëzit sot njëherë në mall llogaria. I suksesshëm se ka çikaç. I pa suksesshëm se s'ka çikaç. Apo. Dhe kjo pastaj bën njerëz që fare mos të mërziten për rrugën. Fare mos mërziten për mjetet. Më rëndësishme që të arrin tek qëllimi nga se në bazë të qëllimit vlerësor, jo në bazë rrugës. Dhe kjo është dështim, dhe kjo është padyshim inkurajim njeriu që mos të përzjedh çfarë do mjeti për të arritur qëllimin e vet. Dhe kjo është teoria makiaveliste e një ora, po që qëllimi e arsyeton mjetin. Më rëndësishme është që të arrijnë këtë qëllim, çfarë mjetësh bën, mbi qaftë ku ty kanë shkel, kanë shtyp, ku t'ja cënon të drejtën, ku t'ja han djesën, sa më rëndësi kalon këtu. Më rëndësishme është ti jesh numerikisht kogja i trash, kogja mirë apo. Që shka ndonë vlazë Jusufit a.s. Na po e gjujmë bunar, e mytëm, babave të harran, një djaj i mërzit është e vërtet, kam pak, harrot kjo pun, na bon burat mirë, edhe i na 0-0, me babën, ta njële dëneve, o në kunu min badi i kaumen, salihin, na bon burat mirë, ma sa njëpën. Pa o ndodhë me kun burat mirë, ata ka ndodhë me kun burat mirë, duke eliminu vlaun, e s'ke ashtu pra, ka ndodhë krejtës e kundër ta. Kur burat mirë s'ka mujtë me konë tek baba i tyne, dhe në fund ka dalë që Jusufi a.s. Nuk është shtyp, por është ngrit. Nga se ngritja dhe shtypja dhe rënja dhe suksesi janë dorë të Allahut azza xal. Pra e të ndërruzër, ne duhet që gjithmonë të dallojmë mes suksesit në aspektin e rezultatit dhe adhurimit. Nuk je përgjegjës, nuk është e kërkuar nga ti është i suksesshëm në kuptimin e rezultatit. Nga ti është e kërkuar ti është adhuruesi i Allahut azza xal. Dhe adhurimi është tregues i suksesit, jo suksesi material në dunjë. E për shembull njëri i cili thash kushtimisht mund të ketë shumë pasuri, mund të ketë pozitë, mund të ketë arritje, mirë po gjatë rrugtimit deri atje e kalon namazin. Gjatë rrugtimit deri atje ka bu haram, gjatë rrugtimit deri atje për shembull ka bu të këqija, ka bu padrejtësi. E në fund i suksesur. Kësa Islami dhe dështim. Ja, dështim e kjo. Andaj, suksesin ndërtut mi bazën e rrugës që e ndjek, mjetëve që ndërmerë, ndërsa suksesi final në kuptim të rezultatit është në dorë të Allahut azza xal.